Të nderuar televizionistë, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjavshëm Besimi Krishter Ortodoks. Ne të Krishterë Ortodoksë kemi festuar me madhështi në datën 29 të qershorit, nderimin e kryeapostullëve Shën Petro, Shën Pavël, po në 30 qershor të gjithë apostullëve dhe në datën 6 korik, neve kemi kremtuar me nderim dhe kujtimin e Shënasit, i cili është Jero dëshmorë, pra është episkop dëshmorë në qytetin e Durrësit. Pra, sot do të flasim në lidhje me krishterimin në Shqipëri, ose në Arbëri dhe Iliri, pra, si që kishte emrin në fillim, që është një krishterim apostolik. Pra, ndaj dhe kisha katholike, apostolike, ortodokse që ka qenë në këtë vend që në shekullin e parë i ka rezistuar të gjithë këtyre sulmeve përgjatë gjithë këtyre shekullëve, nuk është shkatruar dhe as asimiluar aq edhe nga regjimi ateist komunist, duke menduar se gjithçka u shkatruar, por sot kemi një ringjallje të kishës. Por le ta trajtojmë këtë duke u mbështetur dhe fakteve historike. Mund themi se një filozofi fe dhe institucion i ngritur mbi ato, pra mbi një fe dhe filozofi që të rezistoj përballë sfidave e këtë kohës, kundërshtimeve dhe përpjekjeve që bëhen kundër saj, duhet të ketë një themel të fortë. Krishterimi që filloi të prapet në të gjithë perandorinë romake në vitet 33 pas Krishtit, u duk në fillim si një sekt dhe erezi e fesë judaike që do të përfundonte shumë shpejt në koshin e historisë, siç mendonin judenjt, por edhe romakët, por në të vërtetë nuk ishte kështu. Dhe kemi 21 shekuj që vërtetuan të kundërtën që krishterimi nuk ishte një shtojcë e judaizmit, nuk ishte një herëzi, nuk ishte një blasfemi kundër perëndive, siç mendonin romakët, po ishte një besim në Zotin e vërtet. Krishterimi ishte dhe është një besim i ri, që ju paraqit mbar njerëzimit në çdo kohë, pa dallime klase, race ose gjinie. Në thelb, krishterimi nuk është një fe, siç janë dhe fet e tjera, por është besim në atë që bëri Perëndia me anë të fjalës birit të tij dhe nëpërmjet Shpirtit Shenjtë për shpëtuar njerëzimin dhe gjithë botën. Pra, Perëndia bëri birin e tij, birin njeriu, Isu Krishtin, që të shpëtojë njeriu, dhe këtu e kam fjalën për judeun, grekun, që do thot kombet, barbarin, pra fiset e ndryshme, jo me anë të veprave të tyre, siç ishin fet pagane, por edhe fet monoteiste, por me anë të hirit mëshirues të Perëndis që dërgohet në botë me anë të birit në përmjet Shpirtit Shenjtë. Sepse Zoti Krisht thot këto fjalë në emër të Perëndisat. Sepse ai shumë e deshi Zoti botën sa labirin e tij që kushdo që të besojë tek ai mos të mbas, po të ketë jetë të përjetshme. Sepse Perëndia nuk e dërgoi birin e tij që të dënoi botën, por bota të shpëtohet me anë të tij. Zoti Isu Krisht, mbasi mundi dy armiqt më të mëdhenj të njerëzit, me anë të kryqit, do të thënë djallin që e ka fuqinë tek mëkati, dhe vdekjen me vdekjen, dhe ngjalljen e tij të lavdëruar, shfaqet tek Nxënësi i tij dhe u thot: më çdo çdo pushtet në qiell dhe në tokë. Shkoni pra dhe bëni dishepuj të gjithë kombet duke i pagëzuar në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, duke i mësuar të mbajnë sa ju kam urdhëruar. Libri historik i Dhjatës së Re, që është libri veprave të apostujve, nga tregon me detaje ultimet e nëzënzve të Krishtit, pra të apostujve, që filluan nga Judea në Samari dhe në basë vrasjes së Shën Stefanit, flasin në vitit 34 në basë Krishtit, u prapë në të gjithë botën, ashtu si Zoti kishte urdhruar apostujve shkonin në të gjithë kombet. Nxënësit, mbas përndjekjes që filloi mbas Shën Stefanit, tham, u prapën në gjithë perandori romake dhe përtej saj në gjithë skajet e botës, duke filluar nga Aleksandria e Egjiptit, Etiopia, Siria, në Azinë e Vogël, në Akai, Peloponez, Thrakë, Samothrakë, Maqedoni, flasim Maqedonia e shekullit të parë. Mbas këtyre vendeve, krishterimi u prap në vendet të tjera të Evropës Perëndimore, Itali, Galia, Franca e sotme, Spanja. Në Iliri, që është dhe tema për ne, që bënte pjesë në zonën e madhe të Maqedonisë Romake, apostujt e Krishtit erdhën nga rruga Egnatia. Kjo rrugë mbetej si një arterie kryesore që lidhte lindjen me Perëndimin, dhe sot kemi dhe
mbetje të saj, do më thënë kemi edhe pjesë të saj, që janë edhe në teritorin e Shqipërisë, ishte një projekt infrastrukturor që filloj nga gjysma e dytë e shekullit të dytë para Krishtit, filloj nga Romakët, me gjatësi që ishte gati 264 milje Romake dhe përkthehet në 3907 kilometra. Ajo lidhe si shta mazin me Evropën, dy brigjet të Egjeu dhe të Adriatikut, duke përfunduar në qytetin e lashtë të Duraut ose të Durrësit sot. Nga kjo rrugë duket erdhi edhe një liri për të predikuar ungjillin e Krishtit apostulli i madh i kombeve, apostull Pavli, së bashku me bashkëpunëtorët e tij, por mund të kenë kaluar dhe apostujt të tjerë, dhe këtë fakt ai na i përmend në letrën drejtuar Romak. Nga Jeruzalemi deri në Iliri, unë kam përhapur ungjillin e Krishtit. Apostull Pavli, kolosi i krishterimit, duke u quajtur dhe goja e Krishtit, u lind, siç dije, për prindërve judenj të shquar dhe shprestar në Tars të Kilikis në juglindje të Azisë së Vogël. Në lidhje me origjinën e tij, ai shprehet vetë, u rrethpreva të tetën ditë, jam nga kombi i Izraelit, nga fisi i Benjaminit, ebrej nga ebrejtë dhe sipas ligjit farise. Emri i tij ishte Saul ose Savlos, që hebraisht do thot i kërkuar nga Perëndia. Por ai u bë i njohur në perandorinë romake me nofkën ose me emrin latin Pavli, që do thot i vogël, sepse thoshte, sepse un jam më i vogël i apostujve dhe nuk jam identifikuar apostull sepse kam përndjekur kishën e Perëndisë. Ne dimë në fillim që Sauli ishte një përndjekës i kishës dhe nuk bënte pjesë në rrethin e apostujve të zgjedhur nga Krishti, pra të 12-ve dhe 70-ve, por ai ishte në fillim një fanatik ebre që kërkonte të mbronte me fanatizëm fen judaike dhe persekutonte pa mëshirë të Krishtit, duke i quajtur ata si një lloj herezie. Ai mori pjesë në vrasin e kryediakonis Shën Stefan, pras në vitin 34 mbas Krishtit, duke mbajtur rrobat e atyre që vrisin atë me gur. Pra, pavarësisht se nuk qëlloi me gur, Shën Stefanin ai pranoi martirizimin e tij që pohoi për Jezu Krishtin se është biri i Zotit që rinë në të djathtë të Atit. Madje, kur ai u rrit, me fanatizëm kërkonte autorizim nga Sinedri që të përndiqte të krishterët jashtë kufive të Palestinës, siç na thuhet në librin e veprave të apostujve. Sauli po shkatronte kishën, hynte shtëpi më shtëpi, merrte me vete burra dhe gra dhe i fuste në burg. Kthimin e Saulit në të krishterën ja tregon përsëri libri i veprave të apostujve dhe na thuhet: "Por ndodhi ndërsa po udhëtonte dhe po i afroi Damaskut, befas rreth vetiu një dritë nga qielli dhe si u rrëzua për tokë dëgjoi një zë që i thoshte: Saul, Saul, pse më përndjek?" Dhe ai tha: "Kush je, Zot?" Dhe Zoti tha: "Unë jam Jesu që ti e përndjek, është rënd për ty të godazësh me shkelma kundër gjëmbave." Dhe ai duke u drillur dhe i shtangur tha: "Zot, çfarë do ti të bëj unë?" Dhe Zoti tha atij: "Çohu dhe hyr në qytet dhe do të thuhet çfarë duhet të bësh." Krishti i shfaqet në të njëjtën kohë dishepullit të tij në Damask Anania dhe urdhëron ta pagëzoj Saulin. Sauli ishte i verbuar dhe i penduar. "Shko, sepse i thot Zoti Ananias, që Anania guronte ta pagëzonte Saulin duke menduar se ishte një përndjekës i krishterimit. Por Zoti i tha këto fjalë ngushëlluese Ananias dhe i dha guxim: "Shko, sepse ai është vegla që un kam zgjedhur për të mbajtur emrin tim përpara kombeve dhe mbretërve dhe bijve të Izraelit, sepse duhet t'i tregoj atij se sa shumë duhet vuaj për emrin tim." Atëherë Anania shkoi dhe hyri në atë shtëpi duke vënë duar mbi të dhe tha: "Saul, vëlla, Zoti më dërgoi, Isui që të është shfaqur në rrugën kur ishe duke ardhur që të shikosh përsëri dhe të mbushesh me frymë të shenjtë." Dhe menjëherë i ran nga syt si luspa dhe menjëherë erdhi drita e syve dhe ai u ngrit u pagëzua. Ky apostull që thamë në fillim e kishte emrin Saul, pastaj u quajt Pavël, e mori parësinë e apostullimit, pra është krye apostull bashkë me apostull Petrun, jo për shkak të zgjedhjes që bëri Zoti apostujve dhe apostull Petrus që i dha parësinë, por për shkak të mundimeve të tij të shumta, sepse gjithmonë brenda tij në shpirtin e tij ishte një dhimbje vazhdueshme se ai kishte persekutuar kishën dhe kjo akuzë që ja bënte vetes e shtoi zëdhin për mbi zell dhe po ashtu edhe për ursin. Shikoni çfarë shkruan ai për veten e tij: "Po me hirin e Perëndis jam ai që jam dhe hiria i ti ndaj meje nuk qej kot, madje jam munduar më shumë se të gjithë të tjerët. Jo unë, po hiri i Perëndis që është me mua.
Ky apostull i kombeve bëri 4 udhëtime apostolike që njife janë dokumentuar duke përshkruar gjithë Mesdheun dhe veçanërisht edhe në zonën ku banoni paraardhësit tanë në viset e Arbërit që Ptolemeu i përshkruan si Alban. Në letrën e parë drejtuar Korintasve thotë: "Po do të vi tek ju pasi të kem kaluar në Maqedoni." Maqedonia Romake përfshinte jo vetëm Antipus, që sot është Shkupi, por dhe qendra të tjera si Duraun, Durrësin, Lisius, Lezhë, sot me Skodra, Shkodrën dhe qendra të tjera të rëndësishme të banuar nga Alban ose Arber. Apostujt në fillim mësimet e tyre i kryen nëpër sinagogat e diasporës ebre, e shpërndarë në të gjithë perandori romake, por dhe në zonën e Ilirisë. Gjetjet arkeologjike e vërtetojnë këtë fakt, si për shembull sinagoga në Orikum, që si toponim mund të vijë nga emri i qytetit të Izraelit Jeriko, pra aty kemi pasur një komunitet ebre. Gjatë udhëtimit nëpër Iliri nga një degëzim i rrugës Egnatia në stacionin romak Claudiana, që është Peqin i sotëm, apostulli Pavli kaloi nga Apollonia e Ilirisë. Dhe na thuhet në tek libri Veprave të Apostujve, dhe pasi kishim kaluar në Amfipoli e në për Apolloni, arritëm në Selanik, pra flet për Apollonin, Apollonin në vëndin tonë, sepse ka disa Apolloni, ose të cilësuara me këte emër në perandori romake. Por, duke kaluar në për Selanik, flasim për Apollonin që është edhe sot e kësaj dite. Në Apolloni, a i dorëzoi episkopin e qytetit Marinin, një nga 70 dishepujt e Krishtit. Apostu Pavli ka kaluar një dimër në Nikopoj, ashtu si që në thuet të në letën dërguar bashkëpunëtorit e ti Titit, kur në thuet, kur të dërgoj Artemi dhe Titikun, bëj për të ardhur të kun në Nikopoj, sepse vendosa të dimëroj aty. Nikopoja ndodhej aty ku është sot Preveza, e sot me një nga qytetet kryesore të Epirit dhe lidhej me udhën Egnatia në përmjet një degëzimi që kalonte në për Butrint. Po ashtu apostull Pavlin e gjejmë duke vepruar në Dalmaci së bashku me bashkëpunëtorët e tij. Në traditën e krishterë besohet fort se apostull Pavli mbriti deri në Dyra, në Durrësin e sotëm dhe prandaj ka kaluar në Rom në udhëtimin e tij të katërt. Në shekullin e parë, në vitet 58 pas Krishtit, Durrësi ka pasur një komunitet të përbërë nga disa familje të krishtera të cilët formonin kishën apostolike në qytetin e lashtë të Durrësit. Apostull Pavli nga kisha ortodokse ndërrohej si ndriçuesi i Durrësit, këtë thotë shumë qartë për lëshorja e shenjtorit e cila është kënduar për shekush. Ja çfarë thotë kjo për lëshore. Predikues të kombeve dhe ndriçues të madh, mësues të Durrësit, mburje të botës dhe me gëzim të quajmë. Nderojmë përpjekjen dhe mundimet për Krishtin, martirizimin tënd të çmuar, o shëmpavël apostull. Ndërmjeto përpara Krishtit Perëndit të shpëtohen shpirtet tona. Sipas Farlatit, në veprën e tij Illyricum Sacrum, peshkopi i parë i Durrësit i vendosur nga Pavli njihet si Shën Qesari, apostull nga 70-të, bashkëpunëtori i apostullit Pavlit. Ky fakt ndodhi në një ndoshkim të vjetër në bibliotekën e kishës së Jeruzalemit. Apostulli Pavli e përmend në letrën drejtuar Filipianëve ku thotë: "Përshëndet gjithë shenjtët, sidomos ata të shtëpisë së Qesarit." Dhe kemi të letra drejtuar Filipianëve. Studiosit shprehen se të shtëpisë së qesarit shkojnë në kuptimin e bashkësisë së Durrësit që në atë kohë kishte rreth 70 familje të krishtera. Qesari më vonë u furnizua si episkopi i Koronës në Peloponez duke dorëzuar si episkopin e Durrësit Astin, i cili u martirizua i varë në muret e qytetit mbi një pemë dhe ja lyen trupin me mjalt duke lënë në diell që të diste nga thumbimi i dhimbshëm insekteve me 6 korrik të vitit 116 pas Krishtit nga sundimtari i vendit Agricola. Më vonë mbi varen e tij u ngrit një kishë e madhe katedrale dhe ai u shpall bashkë me Shën Pavlin, shendi mbrojtësi i Durrësit, ashtu siç thohet dhe në përlëshorjen e tij. Duke marrë vendim shumë të fortë i urtë, i armatosur me shpirt të hekurt, o bariu i Durrësit, o Shën Asti i lavdëruar, e shkele me të vërtet e gërsin e Agricolës dhe me gëzim pranove që të kryzoheshe mbi dru dhe prandaj e more dhe shpërblimin e mundjes. Pra, Shën Asti është i erodëshmor, si që thamë dhe në fillim të bisedës sonë, i cili nderohet në mënyrë të veçantë bashkë me Shën Pavlin dhe Shën Qesarin,
si themelus të kishës apostolike në qytetin e Durrësit. Por ndërën dhe kujtimin e këtyre shenjtorve ndryshues dhe mbrojtës të Durrësit, ne dim që me bekimin e fortlumturisë të ti, kryepiskop Anastasit, është ndërtuar dhe shenjtëruar në 2 majt vitit 2009 kisha katedrale e qytetit sot. Mbas dy episkopëve të parë që i rotonisen dhe dorëzohen për Durrësin, si ishte Shënqesari dhe Shënasti, kemi dhe të tjera episkopata që ngritën në gjithë territorin ku ecën këmbët e bukura të apostujve, të cilët morën pjesë aktive në jetën dhe problemet e kishës apostolike ku diskutoheshin dhe vendimarrjet e sinodeve ekumenike. Për shembull, kemi Shën Donatin e Evris, afër Paramithis, të Epirit mori pjesë në sinodin e dytë ekumenik në Konstantinopoj në vitin 381 mbas Krishtin. Kemi episkopin si Euari i Durrësit, që përmendet në sinodin e tretë ekumenik të Efesit në vitin 431. Episkopi Lukaj i Durrësit pjesëmarrës në sinodin e katërt ekumenik Kalqedoni vitin 451 mbas Krishtin. Kjo tregon jo vetëm vazhdimsinë e hirit apostolik që ka pas kisha në këtë vend, por edhe se kisha në territorin ilir kishte themel të fortë apostolike. Prandaj ajo merrte pjesë në vendimarrjet e kishës që bëheshin në sinodet ekumenike po dhe sinodet lokale. Një tjetër e vërtet me karakter gojdhane është se apostull Pavli u nis për në Rom nga vendi që quhet sot Bishti i Pallës, në veri të qytetit Durrësit sipas studiozve të huaj dhe vendas. Ky emër është i transformuar nga koha dhe vjen nga emri i apostull Pavlit. Në artët veneciane të shekullit 17 mbas Krishtit, ky kep është shënuar Capo di Pablo ose Kepi i Pavlit. Madje aty janë gjetur dhe rënojat e një kishe të vjetër. Por me emrin e apostull Pavlit lidhen dhe shumë vende të tjera në territorin e Shqipërisë. Për shembull, në gurin e qytetit të Përmetit, është dhe sot e saj ditë ky gur, tradita thotë se në atë vend ka predikuar apostull Pavli, madje në majtë të gurit ka qenë dhe rënojat e një kishe të vogël ku vendasit kremtonin në ditën e shenjtorit ose toponimi i zonës së Shën Pavlit ose Shën Pal në malin e Dajtit. Në territorin e Shqipërisë nga veriu në jug ka shumë kisha, vende dedikuar këtij apostull të madh dhe të gjithë festojnë si ato të ritit ortodoks në jug dhe ato të ritit katolik në veri në datën 29 qershor nderimin e kujtimit të apostullit martir Shën Pavli bashkë me apostull Petro. Apostull Pavli mbasi mbaron detyrën apostolike shkruan: sa për mua po derdhem si ofertë pije dhe koha nisi si me arriti. Luftën e mirë e luftova, vrapimin e përfundova, e ruajta besimin. Pas kësaj më pret gati kurora e drejtësisë që Perëndia gjykatësi drejt do të më jap atë në ditën, dhe jo vetëm mua, do të më jap atë ditë, dhe jo vetëm mua, por gjithë atyre që presin me dashuri të shfaqurin e tij. Sipas traditës së vjetër, të dy të parët e apostullëve, apostull Petro dhe apostull Pavli, ndodheshin në Rom rreth viteve 67, ku Neroni, ky perandor famkeq dhe antikrist, i bëri fajtor krishterë për djegjen e Romës, të cilat ai vetë ia vuri flakën, që të përmendej në histori dhe të lironte territor për ndërtuar pallatet e tij. Të dy arrestohen nga pushteti romak dhe dënohen me vdekje. Dhe ne dim se të dy apostujt janë dënuar me vdekje në qytetin e Romës ose në kryeqytetin e perandorisë romake. Dhe kjo ishte edhe profetizuar nga Krishti në lidhje me apostull Petron, ku vetë i kishte thënë: me të vërtet po them, kur ishe më i ri, ngjishje veten tënde dhe ecje ku të doje, po kur të plagësh do të shtrish duart dhe një tjetër njeri do të ngjesh aty, do të shpirë aty ku ti të mos duash. Dhe e tha këtë duke shënuar me çfarë vdekje kishte për lavdëruar Perëndin. Pra, apostull Petro u dënua tham me kryqëzim, por ai nuk pranoi të kryqëzohej me kokë larg, por kërkoi të kryqëzohej me kokë poshtë duke thënë: unë nuk jam i denjë që kryqëzohem si mësuesi. Ai u kryqëzoa me kokë larg që të më shikojë mua poshtë në ferë dhe të më shpëtoi, kurse unë do të kryqëzohem me kokë poshtë që ta shikojë nga poshtë lavdinë e tij. Kryqëzimin e apostull Petrit e u kry në kodrën e Vatikanit, më vonë aty nga Konstantini i Madh, i cili dhe ai ka prejardhje ilire, u ndërtua një kishë bazilik për nder të këtij apostulli të madh, siç është dhe sot e kësaj dite. Kurse apostulli Pavli, apostulli i kombeve, meqense ishte shtetas romak, nuk lejoi të turturohej, ja pren kokën në një rrugë të Romës në tri kohet në krojet në rrugën Osistense.
Kur krishterimi u njohë nga shteti Roma, Konstantini Madh ngriti varin e apostull Pavlit, ku është shkruar apostull Paul Martir. Të dy lipsanet e protokorifeve të Pavlit dhe të Petrus gjenden në katakombet e Vatikanit dhe janë mbrojtës të kishës katolike apostolike ortodokse. Kisha ortodokse në këtë ditë, pra në datë 29 qershor, që ne kemi kujtuar, u këndon këtyre dy kryapostullëve. O parafronës të apostullëve dhe mësonjës të tërë botës, ndërmjetoni pra Zotit të gjithësisë, t'i dhuroj paqe botës dhe shpirtrave tanë për dëllimin e madh. Pra, krishterimi apostolik në Shqipëri, që në shekullin e parë, ndimoi që niveli kulturor i popullatës të shtirohej nga kotësia, urrëtia, ndasia, degenerimi pagan, dhe gjithë ajo primitivitet në të parët e gjërave, duke adhuruar krijesën në vend të krijuesit, krijoi identitetin dhe njësimin e tyre brenda vetes dhe në raport me popujt e tjerë evropian, të cilët përqafuan mësimin apostolik dhe kështu shpëtuan nga asimilimi për shkak të dyndjeve barbare gjatë shekujve, siç ndodhi dhe me popujt e tjerë politeist që i qëndruan kundra krishterimit. Këta popuj u asimiluan dhe asnjë prej tyre nuk formoi dot kombësi, duke u kujtuar vetëm si emra në historinë e popujve. Ndryshe ndodhi me Arberin, Ilirin dhe sot Shqiprin. Mbar krishterimi është mijos këtyre dy apostujve, Petro dhe Pavel, por gjithë apostujve dhe të gjithë dishepujve, të cilët, si që është dhe pasusi tyre dhe shënasti, dhe të gjithë ate që kanë kontribuar në kishën apostolike për gjatë shekujve, sepse ata hodhen themel apostolik, i cili është i patundshëm dhe ndërtuan mbi këtë themel apostolik, pra ndërtuan kishën apostolike edhe në zonën tonë, në tek pararësit tanë, tek Ilirët, Albanët, Arbërit e Epirotët, dhe ju jemi mirënjohës si arkitekt të mdhenjë, të cilët themeluan kishën thash apostolike në Shqipëri dhe si shtot dhe apostull Pavli. Si pasiri të Perëndisë që më është dhënë si arkitekti ditur, unë kam hedhur themelin dhe një tjetër ndërton mbi këtë, por secili të ketë kujdes si ndërton mbi të, sepse askush nuk mund të hedhë themel tjetër përveç atij që është hedhur, i cili është Isu Krishti. Të dashur më Krishtin, pra u përpoqën të themi disa fakte që janë historike, janë arkeologjike, janë të dokumentuar, janë pranuar jo vetëm nga krishterimi, por nga gjithë, si them, kultura botërore, aq më tepër në zonën ku jemi neve sot, dhe sot e kësaj ditës zbulohen si them rënoja arkeologjike, artefakte për treguar se krishterimi në këtë vend është i kahershëm, është që në shekullin e parë, që në kohën apostolike dhe ka vazhduar pa ndërprerje deri më sot. Dhe në qoftë se kisha ka qëndruar dhe vazhdon të qëndroj, është se ky themel është apostolik. Prandaj të dashur më Krishtin, neve si të krishterë që banojmë në këto vënde, jemi krenar, sepse jemi pasarësit e atyre pararësve që u bënd krishterë që shekullin e parë nga predikimi apostujve, nga martirizimi i tyre dhe i nëzënzve tyre, i e peshkove martirë, si që ishte dhe shënasi dhe të gjithë atyre klerikve dhe laikve martirë, por o shënarë dhe të gjithë ata që u shenjtruan dhe jetuan, predikuan dhe sakrifikuan në këto vende që ne të jemi sot krishterë. Dhe përgjithësia jo në është që të aqojmë krishterimin ortodoks dhe në fund, dhe në ardhin e dytë të krishterimin. Çdo kohë ka sfidat e veta, por asnjëherë nuk më themi se koha jonë është një kohë më e vështirë se koha që ka qenë më përpara. Për shembull, kur hap krishterimi në fillim në shekullin e parë, gjithë ky vend ishte pagan, të gjithë ishin kundra, prandaj nuk është përhapur lehtë, është përhapur me shumë sakrifica dhe me gjak, por edhe neve duhet vazhdojmë këtë mënyrë për të përhapur besimin. Pra, jo vetëm me të folur, jo vetëm me propagandë, por me mënyrë jetese dhe mbi gjitha dhe me sakrifica edhe sublime. Sepse kjo është përgjësia, brezi që shkoj na i transmetoj ne duhet ta transmetojmë tjerve dhe kështu do vazhdoj kjo, si quhet, vazhdimësi apostolike, kjo hir apostolik, duhet ndërtojmë mbi themelet e kishës, po si shtot dhe apostu Pavli duhet parë si ndërtohet,
me çfarë element ndërtohet, me arë, me argjend, me bakër, apo me ka, me drua, apo me kashtë, pra duhet të ndërtojmë me elementet të qëndrushme dhe të nderuara, sepse një ditë Zoti do gjykojë veprën e secilit prej nesh. Por, siç e ka treguar historia, që ky vend duke qenë dhe një vend rruge, siç ishte dhe rruga Ignatia, gjithmonë ka kaluar shumë ushtri, kanë bërë shumë të këqija në këtë vend, ka sakrifikuar shumë njerëz, kanë shkatruar qytetrimin, por kisha gjithmonë ka qëndruar dhe do të qëndrojë. Si qëndroi edhe në periudhën më të errët të ateizëm komunizmit, që u shkatrua deri në themel, u kthye në një gërmall, por themelet nuk u prishën, sepse themelet janë apostolike dhe do qëndrojnë deri në fund për lavdit të Perëndis dhe për nder të shenjtorve dhe të apostëve, siç kemi edhe tre më të spikaturit që kontribuan në themelet apostolike, apostull Pavli, Cezari dhe Shënasti, të cilët kujtimin e Shënastit e kujtojmë dhe me nderim në datën 6 korik. Të nderuar miq, të dashur vëllezër dhe motra me Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim takimin për sot, për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miropafshim.